Mi iku truni më rëp shpi. Bëjmë një muhabet gango shë burr këtu tani, po ik vari karin. Që doni t'ju tregoj për një muhabet gango, kështu e bishë. Intervista quhet flasim për gango, dadu. Tani kemi intervistë që do flasim vetëm për gangot. Ju do bëni pyetje për gangot, unë do ju kthej përgjigje. Meti Seni është gango. Meti Seni nuk hyn te gangot o vllai. Meti Seni hyn te varikaristat. A kupton? Ti ndajmë gjonat. Ça Meti Seni? Meti Seni. Met varikarsi. Met varikars në klapa i Seni. Flasim gango tamam, ça Meti? Meti duket gango Meti. Meti kokra legenit. Hamza, Met, i Sen, varikars, i Seni. Ka emër të lezetshëm. Met varikars i Seni. Emri gjatë. Po ti ku futesh o kos, thot njoni. Bishra tani të flasim të vërtetën, non e motër, ti ndash beso, ndash mos beso daku. Unë hy te gangot e daku, më vdekshin rë. Do thush ti, se besoj. Po nuk më njeh o bisha, me rëp shpije jam, a kupton, hy se jam gango, jam njeri çmene më daku. A kupton, jam budalla vlla. Me rëp shpi hy te gangot. Unë, unë për shembull nuk them kot për veten që jam gango, me rëp se më vjen edhe me qesh, them çia rëp pjet, që gjasme ka njerëz që se besojnë të thënë, o, ky këtu fol daku, hy te gangot se kam jetën gango, bish. Jam kam nejt vesh me gango, nuk, unë kurrë nuk kam majt shok, a kupton, çuna tur, e kam pas mike kështu, po jo shok, unë shokët e mi janë gjithë gango, vlla, nuk mund të rri unë shok me një që s'është gango, bish. Me rëp shi, po si ishe gango, nuk je shoku im, vlla. Më vjen keq, je çun i mirë, du fort. S'të maj dot shok o bisha, unë du vetëm gango shok, të jenë kategori të rëndë, që du shok, u pas shok. Shok çun i mirë, o bisha, po unë du ata, e kam mik e kështu, nuk po them që s'kam, kam dhe çuna të mirë. Po më shumë ça kam shok, gjithë shokët i kam gango. Me dokumenta. Gangot kam vdek me kohë. Nuk kam vdek gjithë gangot, bish, kam vdek disa, ca janë akoma. Do tani kjo rrugë këtë ka. Nëse zgjedh që t'jesh gango, i ke edhe këto gjëna. Unë do isha bo shumë gango, bishe, po mos t'isha marrë me këtë TikTokun, në rëp shpi, do isha një nga më gango të Shqipërisë, po mos isha me TikTok. Isha shumë i keqe, nënë e motër, kishit me më njof. Po për kështu do më njifshit për person super të rrezikshëm. O Eder Pjetra, o vllai, me rëp shpije. Mos isha marrë me TikTok, nuk e keni iden ça kam pas me bo. Se s'kam pas ça me humbë, bishe, kam qenë në rëp, pa perspektivë për jetën, pa lek, me borxhe, me gjona. Unë gjithë ato borxhe që ja rëp zia ku të fusja kokën nga borxhe, më atë kari mu për rëp gjallë. Osha qia rëp dhe zot shkoj në burg, mos më kërkojnë as borxhet. Tu u lut me hy në burg, s'më mdel në njoni t'ja qi, rëp bi mren. Më vdekshin rëp. Kam pas i herë çuna shumë lek borxh, po nuk e rruja karin, me rëp shpije. Borxhe deri në fyt. Njerëzit kur ke borxhe as nuk të ndihmojnë, as vetëm në i shok shumë i mirë të ndihmon. Edhe mu më kanë ndihmu disa shok të mirë që unë s'i harroj kurrë ato shok. Po nuk ja u përmend emrat këtu se nuk janë tipa që i përmendet emri këtu. Se janë njerëz A ke tashi? Po kena në i brim të vogël kena edhe tani në i lek lot është vej kaq ka dhe ka gol s'ka gol në i lek kështu kena vënër edhe tani se s'po themi që ku ka los në i Shqipëri në i kështu që kena pa neshje jena po kurioz. Po po them kur s'ke ke borxhe s'ke ku me marr lekë ato vllai, a kupton? Kjo është hallo vllai. Që të kesh borxhe dhe mos të kesh punë vllai, mos të kesh të ardhura. Që ja rëp mbjellë. A jesh hallo vllai, se tani që ke leke gjona nëpër dur sa jo është burr, po kur ke borxhe edhe nuk ke si me i la vllai, a kupton që s'ke si me i larë, nuk ke punë, ça do bësh? Ai hall. Edhe kam pas shumë borxhe vllai. Për mu ishin shumë lek borxhe vlla, 38.000 euro kam pas, po kur nuk ke kur nuk ke punë bishe që s'ke ku mes, unë s'isha as, së bësh as i gjo. Edhe as një nuk mi jepte më, vllai. I kisha djeg gjithë mundësit. I kisha djeg gjithë mundësit e daku. Vetëm Zoti mollë di se çka kam pas heqë. Po prap nuk e rrusha karin, thosha ik qiqi rëp. Edhe. Ju luqa një, me rëp shtëpi e thosha, o Zot, ma qon njonin edhe atja, qi rëp të shkoj në burg. Se nuk e dosha më jetën, borxhe po, siklete, qia motën, thosha, o Zot, ma qon njonin t'ja qi rëp të shkoj në burg, pak të mos më kërkojnë as borxhe, pak të do rri qetë. Qa borxhe t'jap, unë jam në burg, s'kem që me të dhënë. A kupton? 20 kg rob gango ti. Bishe, unë nuk kam, unë ti, qa me të thënë, Vishe për gango në në motër, e nuk është se jam i fort, për rob kari nuk ma. Bishe tek pull jam, unë nuk kam nej vlla, se të kisha pas nej vlla, ja kisha qirë rob në pjell. Nej vlla gango. Imagjino të isha vllai i në njonit unë, me emër, në Shqipëri, vllai ati. Kupto ti, majem, unë këshu s'majem, qia motrë. Unë këshu nuk majem. Jo më të isha vllai në njonit që ka 3-4 vrasje në policë. Kupto ti qa mund të bosha unë? Majesha unë. Po daku, ishi pak këto kom... O, kush është në njoni... Ti e zhulaqësh. Okej, vlla, zhulaqësh. Kush është në njoni nga këta? Hiqi pak, o vlla. Hiqi pak, o burë. Ikni e çuna se nuk du me shaj. Jam betu që nuk shaj më, rob të shtëpisë. Po nuk shaj më ose si jena ala bak me sha, bo çështë, si jena legena me netu sha. Mirë, vlla, kush shan, okej, okay, a, të Zoti. Shne, kur të bi mundësia të të qirë rëp në pjellë dhe kaq e mbyllë, nuk e, nuk rrihet tu të sha. Si jena legena ne, por në tani ne na ndjekin lloj lloj njerëz këtu, të basi, e, ja qirë rëp, unë ja bëj rëp, na rrujt e karin. Edhe një që të ndjekët na rrujt e karin. Seriozisht, për herë na ha karin rri aty live. Syni, më ka dalë puç rë bishë, se edhe po të më rrefte në një, të rrafin në bishë, gjithë të qujnë po. Unë se kam bë vetën me më gjujt në njoni, da. E kupton, më kanë gjujt më s'po them, po kur nuk kam ik me vrap, në në motër, kur si kam lënë shok në baltë. Unë kam qenë kështu, Për herë kur isha me një shok, për herë kam pas shok të mi të fuqishëm. I thosha, ah, moner, vetëm ma hull në tokë. Vetëm ma hull në tokë. A ra në tokë, ma le mu. Vetëm t'jetë në tokë, t'jetë 200 kile. Vetëm t'jetë në tokë. Në tokë. S'kam shpirt hiç, unë, unë s'kam shpirt. Unë nuk jam nga këto tipat që o xhaxhi më fal, o knjane, jo më fale, jo ma bë hallall, jo piri sëmës. Jo më fale, jo ma jepi shans. Me mu s'ka shans hiç. Sha me të fal, nuk ja jep, s'ka këtu. S'të fal, unë. Unë këtë kam të keqe, që s'të fal. Më rëp shpije, unë s'të fal e dagu, mu m'erdhi mundësia, po më rëp shpije, Zoti nuk të fal. Unë nuk të fal o bishë, unë s'jam tip që fal. Ja, ja, bishë. Unë po, mund të them të kam fal për një muhabet varikarin, po me të pasun në dorë dhe me të fal ty me të lëshu, unë s'fal askënd ashtu. Po t'i kem dorë, si fal. A, në i falje, varikarin falet, a kupton, falje qështu, je sha, je bo, Je bo, a kupton, këto gjonat janë varikari. Për shembull, unë që kam falë, kam, kjo që për shembull ka ndodhur me Fabion, më ka harë bytha vetë bish. Më ka harë bytha, edhe që, ai më ka falë mu. A kupton? Se kam qenë unë fajtor, prit kush karin jam unë mira njerëzve në qafë, se unë s'jam, a kupton, nuk janë njerëz varilesh mileti, janë njerëz me potencë, edhe normal i rash në qafë, e paguva bish, një me një, a kupton? Me Klevion, më kanë bo intrigë këta. Këta më kanë bo dhe me Klevio, se mu Klevio më do fort, edhe pavarësisht, pavarësisht çdo gjëje që më ka ndodhë mu me Klevion, për kokë të asaj motre, ja, me rëp shpijas nuk i menoj, jam sha, po të gjitha jemi sha këtu, të gjithë jemi sha këtu. Tu po të sha, tjetri po hap bukë, sa çohesh nga tavolina, thotë i ky rëp qiri. Nes po, vish, sharja këtu tani nuk ka, vetëm në i shoku mirë nuk të sha, në i robi mirë, shumica të gjithë të shajnë. Edhe pa i bëj gjë. A i ke çu në iste Klevios? Nuk është Klevio nevojtar për steka, se i ka mundësit me ble dhe fabrikën e stekave. Po kam fol me të dhe më ka thënë ai kur të shkoj, jo kur du unë, se s'është han, nuk është në shtëpi dhe po i shkoj pa pyet. Kur të më thot ai? Finemin që është ke? Finemin e kam vllajin tim, burr. Finemi, ke pa qa këngëtari është. Ke pa qa këngë është ka bë. Perandori pra Finemi. S'ke qa i thua, alladhi qoftër. Ka punur. Më bëhet shumë qefi për Finemin në dagu. Që ka ecë kaq lartë. Se është dhe djalë i mirë. Ora pse herë kam pas nevojë më ka nimu. Për çdo gjë. Respekte nga parë. Respekte, bisha. Pepsi, Benzi. Franci, nuk merrem më me shajtë këtë Franci, nuk ja vlen, bisha. Nuk ja vlen me u sha me të, bisha, i le dali shaj, nuk e shaj movi, se s'ka, nuk kena kategori me hy me u sha. Në dha ditë veç më kishte gacmu, da, se unë s'kisha mas men me sharë, as më bite men për të. As e kam gacmu në i herë, as që e kam sha në i herë, vetëm kur më pat gacmu dhe atëherë më pat gacmu vetë, bisha. Është e dy tra herë që më bjen në qafë. A kupton, që më gacmon. Do audiencë, nuk o mirë bisha se robt e shtëpisë kur dalësh, kena me fol, kena po ti dal shnosh, inshallah o Zot, s'ndodh gjë, rob, del shnosh nga burgu, ta uroj, inshallah del shnosh. Po s'ke pse o bishe me ne të usha, po ke në me në gjë, po e çun tamam, mos shaj mo, po ke në rob masil. Me rob shtëpie kur të shoh ty. Mos më thuj mu hajde këtu që pun kam unë me ardhë në Elbasan. Respekte për gjithë Elbasanin, po ti nuk je nga Elbasani fare. Mos e përmend Elbasanin, se s'po të përmenun as të Pelenën, as në një vend tjetër. Ti kur dalësh nga burgu, ose po kene i robin tat, ma sill edhe flasim me rob shtëpie. Flasim si dush ti. Besoj po ke në çik autoritet dhe pak sedër, mos shajna mo këtu në internet. E vetë e krujt e bythën se s'ta krujti kush, as s'përmeni kush, as se dija që ekzisto fare. Po unë e di që do fam, do audiencë, do me harë gifte në kurriz tim, po nuk besoj se do të bëjnë shnet ato. Rrje, rrje shoku si fallet e tuja, bish. Rrje se se kalama, tu shaj, tu bo. Vetë e krujt e bythën, bro. Pse rri, i gacmorë, a e ke lënë mua betin me mu. Do më bë këtë dëm, do më bësh dëm, ma e për mrena, bishë, pse dele më thua ty në për internet, do i bëj dëm këti, po. Ti mu në këthej e kena myll mua bet, pastaj ti, në qëpse do me më bë dëm, ma e për mrena dhe hajde bëj dëmin si burrat. Po jo dëm të dalë në internet, të thënë do bëj dëm, do bëj shu. Rëp të motra nga ty dal pa brek, pasha kokën e familjes i heqi brekët dal pa brek, e nuk më ndodh asnjë gjë. Po i ke burë se nuk mjefti mu mirë, o vllaj, edhe mos rritu shë të bosh shumë, gjë kozaku. Rrita mama aty ku je, bëj atë burgun, varikarin, edhe shty, se nuk je ti për këto punë, bishën, a kupton, ke bo, qa ke bo aty punët e tuja, hallet e tuja, as du me i dit, as nuk du me të paragjyku, as jam tip që të marrë, të bëj dëm, të lajmëroj policin, hiqin një telefonin, si që bëjnë tjerët, e. Këto legenliqe, se s'jam ai lloj kategorie, me bë këto gjëna tani me hy me marr burgun e Francës, me bë me denoncime, gjëna, spionime, nuk jena kjo lloj kategorie bisha. Se nuk jena ashtu çunash. A kupton se nuk kam mirë vllai, nuk kam nuk më le sedra ime me e bë, se ti e meriton me ta bë, po. Nuk jena ashtu. Kështu që qa të kesh men, okej, po mos rrim më të ushajtë. Gjë, okej në i gjë, okej kur dush. Unë të pres, këtu më ke, edhe kur dalësh. Kur dalësh nga burgu, të pres, o vajse. Nuk merret kush me hallet e tuja, bishe, se kanë hallet e veta mileti, se rritu shati miletin këtu në për internet e të vit tjetri për ty. Rri mirë, se nuk i di gjëna ti, ti i di vetëm që të thot në një vari kars për mu, që më sha, se më thot në i fjallë edhe kaq di ti. Nuk i di ti si janë gjënat në realitet. Jo ti, po nuk ka pjidh motre që më bje mu, po ti nuk e ke iden. A kupton, se kush jam unë. Ti qa në gjë në i rëp, thot e njoni në i llaf shu varikarin ti e beson. A kupton. Edhe unë nuk po të them që s'du me të shamo, as më marrë me jo me ty, po as një nuk du me shamo. Rri mos shaj kur dalësh, shifna si dush ti. Po s'ja vlen që të shajnë, jo me ty, po ti po deshe vazhdo shaj, unë nuk çaj më. tipa që që kanë këtu. Nati ik. Një. Edhe ky tjetri këtu. Dy. Dy. Ja, ti heqim të. Si ka mundësi ka kaq njerëz këqime dhe. Si ka mundësi me njerëz. O vlla, si ka mundësi me vllaj. Me rëp shpije, vlla. O çuna, si ka mundësi me vllaj. Se pranon kjo Shpresa Castro. Mama, o çuna shpërndani çik live-in. Sa e ka koeficientin? Kush e bro? Ha. S'ka asnjë live me rëp shpije mu. Ose në lodhë çunar. Qa menimi ke për Elbasanin? Elbasani mega mega lux ton Elbasani. Mos na vuni i bombë, dogo. Kur? Qa thuar? Më ku është tani? Meri? Shkrujeni, qa thuar? Po me qa? Ma shkruj po? Po me qa? Qa thuar më dhe? I tremtë, aty më bëni i gjë këtu, të zërë më bëni bomber. U tremtë, po normal që tremë, më bën bomber. Qa, lavatriça po ashtu pi, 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 pi. Ja më dhe Qa bë kështu më? Tharësja, fike me dha. Imagjino me qenë drun mall më shok, tu kujtu se më ka vunë bëm në shtëpi, fike me dha. Fike me se i fus në vizë në darkë të rritu tu rujt të syni sikur po më vëjnë bombën. Fike më atë pi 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 na fiksoj. Shia motrën. S'ka ditë që se kontrolloj makinën për tritol të ushtri poshtë. Sa herë hypi. I ditë po më shifta i roja parkingut të ushtri poshtë motorit. Në më çe të bërë. I thash po shoh motorin. Po ça më thëm? Po jo, i thash janë liru një ca vite më duket se kërcet i thash kip kip se s'doja me i tregu se për ça po e shoh. I thash jo, mor, janë liru një ca vite, i thash po e shoh që a mirë. Mirë, tha, mirë, s'ta gjaj, ku di të gjaj. Ai as i më njifte fare, kishte telefon Samsung thjeshtër. Se i mora numrin dhe më nxori telefonin Samsung, s'më njifte. Dhe më pa poshtë motorit, tha, që të po? I thash, ja, jam jam të pa, i thash, më duke se që kanë liru një ca vite të poshtë. Mirë. Ju pa shumë filma ti, thot njoni. Bishe, jeta ime është film, daku. Po ti s'di gjë. Ti je në autobus, bishe, normal që nuk di gjë. Qa do dish? Që e gjeti dhe në këtë sarsi? O për ishtarsja. Ore, që më the, që, që, që më ka ndodhë, pu që më ka dalë? Ha? Që më ka dalë të mu? Qa është? Push. Puqë, le ma se na bëhet më keq, të ne kanë rrafër. Ta shtrydh. Jo, më që më shtrydhë. Ta shtrydh. Ka dalë by të këza. A t'ja tregoj emrin e, emrin e çunit? Sa herë ndron emrin. Ha? Ja kam gjetë emrin çunit të çuna. Komentoni të gjithë. Komentoni emrin. Kështu po, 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 po thatë po, do e them. Po komentu të gjithë po, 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 po. Jo ma jo, se ka Mateo. Se ka Mateo çuna. E kam ndru menjë. E kam ndru menën, ike notën. Janë një ca tipa këtu që erdhën të na sha, t'i fus pak bllok, 2 minuta çuna, se keni problem. Që mos na shohin fare këta jena. Si ka mundësi më, ka kaq negativa më, ja të heqim pak, duroni. 5-6 veta, janë, as, edhe as follow nuk më kanë, bllok. I t'i heq pak o çuna, se keni bezdi me prit 2 minuta, a? Më vtek motra i gjeti njoni emrin, Escobar, Pash kishën e Laçit nga e gjetër. Escobar. Më vtek familja Escobar ja kam vënë emrin çunit. Asnjë s'më ka follow o çuna nga këta që më shanë, për kokë familjes. Asnjë më vdek familja. Asnjë s'më ka follow nga këta që më shanë. Kush i ka heq këto fjalë të bllokume që kanë qenë? Se di. Pe aty lloj lloj moderator. Jo, që më moderatorat, jo që. Shi vëlla y çik, shi mi, mi blloko pak më. Ej, nuk doja me sha më po jeni shumë fizderra më daku, më vdek motra, jeni shumë njerëz e, barbona daku. Priti e ta moderatorët, dhe moderatorët bishe ke frikë të bësh moderatori i shokër, ta futër. Ke frikë të marrësh i shok afër se ta fut në sekondë të daku. Por ke frikë të marrësh i rëpën, por ta kesh ta bësh shok, se ta fut në sekondë të parë që të gjen, ta futin. Ta fusin për gjona varikarin, o vlla, jo për gjona... Ore, jeni në terezi, më vlla, me ta fut tjetri kot, me të bë dom tjetri. Juve që ju kam bë moderator në njonin që kam besu. Si ka mundësi, më vlla, me qenë kaq i pabes, më vlla. Ha? Si ka mundësi me qenë njeriu kaq i pabes? Okej, më vlla, je i pabes dhe unë jam i pabes me një njeri që e meriton të jem i pabes, sepse është person i keq, do të me qenë i pabes. Juve nuk e dini fjalën pabesi. Ngjoni këtu dhe thoni i pabes filani, i pabes fisteku dhe unë jam njeri i pabes. Shumë i pabes. Po jam njeri i pabes me një që duhet të jem i pabes. Nuk maj bes, unë me një njeri që është i pabes, mbaj bes, unë jam më i pabes se ai. Për, për bes, unë besën e maj me, me burra që duhen majt besa, nuk majt besa me qa, unë e maj besën për atë që është për t'u majt besa, që është burrë me bes, i maj besën. S'mund t'i maj besën, unë një bespremi, unë e pres në bes i pari, para se të më prej, prej unë, jam më besprem se ai. Dhe nuk do të thotë që je besprem se preve në bes një që është i pabes. Nuk quhesh i pabesë je kur pret një shok të mirë në besë, që është shumë i mirë me ty dhe ti e pret në besë. Kjo quhet pabesi, kurse një kur një person e krrun bythën dhe ti normal që të detyron me e pre në besë. Kështu që foleni trunit. Po ju jeni njerëz të pabesë nga natyra, Dagu. Nuk e di. O James Bond, o zemra vllajt, po ku je Megalux? A ke ika, këtu jem, the do të marr. Tani, emri i çunit, emri i çunit, është Escobar Megalux. Bllokojni këta më bërë. Hiqeni këta tipa, janë ca legena, janë fansat rimisët vinallias të James Bondit. Ti vjen më dem të? Ej, hiqeni këta, morën bllok ata. Jo, që më dha, kupton. Kupto ti ça lloj legena shka më dha. O njerëz, a kuptoj ti me? Qa bëhet, më dhe? Ike se s'bëj më njëri moderator, do. Po ika bishe me të pas, vlla nuk du me ditë, dhe nuk je moderatori im, po ik. S'ka më moderator, asnjë, do. Ma boni Allah dhe shoh. Po ike të bëj moderatori, unë ju rrini tallni karë, ju të prenin bes për punë moderatori, që ja rop në pjellë. Imagjinohet t'japin në njoni 200.000 euro për mu, ju të shini nonën në pjellë, ju të vrisni vetë. Moderator, të të besu moderatori, të qia rop në pjellë. Oh, zoti i madhër. Do të vi fundi shumë shpejt, atë njani. Ngjoti, jo, bish. Mu fundi nuk më vje. Shumë shpejt. Dakord? S'kam fund. Funi. Vi funi, plasi kari se merdi funi. I kam një dy kalamajrë. Një dy çuna po i lejun. Më dhe kur mos t'jem vetë. Plasi kari. I di do më vi funi. Më rrohet kari se merdi funi. Po ma kari mu se do vdes sot a nesër. Po kur të vdes do marr vesh gjë osho. Kështu që nuk e rruj karin shumë, mos ki merak. Dakord. Nuk më... Kur të më vi funi, nuk do ta marr vesh, mos ki merak. Kështu që edhe po merdi, inshallah, të vi kur të doj. Ti je i pavdekshëm. Si kam bo unë, si kam hy kujt në hak me mbra kush. Me këta që kam probleme unë shumë nëpër internet, ta janë legena internetësh. Kështu që nga këta bëhem me mjekër të bardhë. Si ka mundësi më dha, ka njerëz që më shohin mua e më shajnë edhe. Si ka mundësi më dha? Ha? Pse më dha? Në ca kalamaja, për pare, kanë fansat e Francës që ja në pjellë, kupto ti qa le. Janë fansat e atit, pra, o bish. A kupton ti qa le ti pashkaj? A kupton fansat e Francit, o bish, zarat e Francit. Kupto ti qa lloj legena, janë këta që vinë, janë zarat e Francit, o bërë. A kupton? Qa me thënë, zarat e atit, kupton qa lloj niveli duhet jenë. I thot Franci shko atje shani, kupton? Llumi më llumi, llumi, llumi. Më kupton? Zarat e atit. Fanci i Francit. Turpi Zotit. Me të urdhërua i bytziu. Ja kupton? Kupton që bëhet? Gjemnë një të bëjmë në muhabet, po vari karin. Nga dy ditë të muhabet keni dhe në qani kari, besaj pushoni. Sa shpejt e arru gjestin në për. Ikën ata gjestit. Escobar pra super emër bisha. Pse se prano kjo më? Si ka mundësi ekzistojmë dhe aq njerëz kanë blloku, se janë prapë këtu, ore. Ha? Si ka mundësi, ore, burë? U dogje dhe ti, u dogje, u dogje. Kanë nga 10 adresa kos, po e di më burr. Po e di janë kalamaj o burr. Po ja vlla, pas një adresë nuk është e saktë, janë kështu legena më burr. Adresa kote më zëmë vllajt. Asnjë s'më ka follow nga këta, më vdekshin rëp. Asnjë nga këta s'më ka follow. Pse shajnë? Po i sjell në njëri më bëri thojnë është live, shaj, i thot ik shajnë, ik bëjnë. Pse shave Elbasanin? Se shaj Elbasanin unë e bishë. Kush e shan Elbasanin, ja qift qeni rëpt kush e shan Elbasanin. Ishi më rëca këto më bëri futa blokë, për më rëpë shu janë ca tipa kote. Bllok më dha, prit më çuna ti bllokoj pak e për 3 minutë. Ti bllokojmë ca tipa për. Janë rëp kote për, më rëp shpia s'follow s'më kanë, më vdek familja. Marim bllokë për. Një dhe ky tjetri. Katër vetëm bllok. S'kam një punë. Po i le të komentojnë, jam të pa në një më fut në një live, bëjmë një gallatër. O dak, unë me dashja bëj burgun malor aty të më vdek motra, bra, ku të mos du të merrem me këtë muhabet, se unë shkoj i gjej plakën, më vdek motra, plakun, ja kaptan fisin, video, foto, shkoj ja nxjerrë këtu, a kupton, po. Nuk du me hy shumë thellë ti muhabetit, thashë, a kupton, du me e lënë mos me u shamë nëpër internet. Se të jetë prashu për kokë motrës ja gjej tënë kushurinat e para të tëna ja postoj në Instagram, ose të marrin masa ata njerëzit e vet, fisit vet, ose të marrin masa mos të më shaj mo, se unë s'po e shaj mo, unë po pushoj, e kupton, e shajta, e lam, u shajta, maroj. Në qoftë se vazhdon mo duke më sha, pasha kokën e çunit kam ja gjet tanë kushurinat dhe kam me ja postu. Edhe mos më thoni pastaj pse e bone këtë punë, jo po më ke bë borxhe, po, po ju dal borxhit. Unë s'po e shaj mo. Më ka sha. Më ka bë. Unë nuk po e shaj mo. Po në qoftë se e shof mo me më sha, kur dali le të bëj ça doj, hajde të vritemi, të prehemi, të puna atit, të bëj ça doj. Mos shaj mo, se po më shau, për kokë të çunit kam ja gjet gjithë kushurinat e fisit, më vdek motra, kam me ja postu të gjitha në Instagram, për kokë të atij djali. Kaq, unë edhe nuk e zgjasi mo. Tani po i them dhe juve kushurinëve të vet po i bëj apel, s'kam punë me ju se normal ai është legen se hyn TikTok e shahet e bën çu a kupton. Se një po të jetë çun i mirë ai nuk hy me u sha me mu këtu, a kupton. Po të jetë me tru në kokë. Po ai do vllai nuk e rru karin. Kështu që unë po i them se juve s'm keni borxh, ju kërkoj ndjesë juve se ç'pun kam me ju, se s'm keni bo gjë ju vlla. Me thënë të vërtetën, me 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 fol me rregull, juve s'm keni borxh. As unë s'ju kam borxh, po është më sha. Edhe pastaj i bi që t'ju bëj dhe juve dam pa lidhje, ju jeni në hallet e juja, s'keni as lidhje, as me, as me TikTok, as me rrjete sociale, as me, as me gjona kështu, po për kokë familjes, po vazhdoj mo me msha, për kokë të atij djali ka me i kërku tana kushurinat që ka, të martume, beqare, or, Ça të dun, po më gacmoj më, unë s'po e gacmoj, unë po e lej, nuk po e shaj më, po them ik në punë të më shajtë, të shajta. Ik në punë tënde, se edhe ti më ke sha mu, më para. Po i them, mos shaj mo, ça të kesh men, boje, nuk të them unë mos bëj gjë, bëj ça dush e shoku, ça ke menje, pushka toft të bëft. Po në qoftë se Del edhe i herë, nga ky moment, me msha, pasha kokën e djalit kam me t'i kërku gjithë kushërina të paguj lek me t'i gjetë dhe do t'i postoj. Për kokë të atij çuni. Mos më thoni ju njerëzit e vet. Ai sot vazhdoi le të shaj, njerëzit e vet unë po ja bëj apel. Po i them thujni mos më shaj mo, se më ka, është më sha, unë s'po e shaj mo. Po më shan. Po i them leje, mos më shaj, as nuk çaj. Po vazhdon. Po më detyrojnë që do merrem me do ju gjej juve. Dhe pastaj do ju bëj juve dëm kot pa arsye. Po as më keni as ju faj, po tani ky s'po merr vesh, e shoh, ky se rrukarin për ju. Folini këtij, edhe kaq. Ç'a të ketë ndërmend, pastaj është tjetër histori. Unë nuk duhet me erë me këtë muhabet. Ke frikë, re? Mhm, kam frikë. Disa frikë kam unë bisha. Ik tani se se më thuma me këtu muhabete, po na bëni ne muhabet shurë. Qa na thoni ne gjo, çunar, qa keni boas, ku keni qena, ku... A ju ka marrë malli për Klevjon, ërë? Hmm? O Megaluksa, ju ka marrë malli për gangun. A çuna? Po për firën, të faj firja, s'është, po më i gjallë. Ku bëhet ai firja? Qa burgu është ai? Sa shumë fjerë. Në Burrel, thënë ta. Rob ta është në Burrel, Qa burgu është fajër, jerë? Kur s'ka caru asnjani më zemër vllai që më caru asgjë më bro. Do vish në London, Klevio në cilin burgun është Kozi. Nuk e di qa burgu është. Rrogozhin duket. Qa menimi ke për çunat e Albanias, respekte më vllai, menim të mirë kam. Nuk ka nevoj për steka Klevio, Klevio ka nevoj vetëm për fjalën e mirë, se dy steka 40.000 lek bëjnë, 50.000 lek. Nuk ka nevoj për steka Klevio. Ka nevoj vetëm për i fjalë të mirë, edhe ta respektojmë. Nuk i akari për steka gangos. Thjesht ka qenë aktiv. Bishe Kozaku ka shoqëri me gjithë shokët e vet, vllai. Nuk prishem me shokët. As me miqtë. Më kupton? Nuk jam prish ndonjëherë, unë as me shokët, as me miqët, përherë i kam majtë çdo kush i kam majtë shok. I kam majtë, më kupton? Çdo kush ka venin e vet, vllai. Bllokoj fjalët që shajnë këta. Erdhi Meti Senin duke. Do Met, ku je or piçk? O Met piçka. Kush është kjo me që? Met varik karsi Seni. Hyni Meti Seni live. Ky se prano kjo budallaja. Ho ho! Oh. Po i kë bishe të fala çunave i eri 2 milioner në atë fusi bllokët daku dhe më lera atë. A kupton vetëm duke komentuar daku. 2 orë të njëjtin koment të bishe që që arëp në pidhë për. Na i shpife daku. Qa kërë, o, më hapen sytë për gjumë, daku, marovar. Në hapen sytë për gjumë, çunar. Natën nuk ka zjarri, di qa gjumi po më vjen rëp kështu. Flimo, ba, thot, fute metin. Po s'është më këtu ai meti. A koza ka dalë gango akoma dhe. Akoma nuk ka dalë dhe. Po ta garantoj që shumë shpejt do ta kesh jashtë.